سنوات تفرحتم تا شفاتي في قامبيرة عليه الصلاة والسلام شوف الانظار اللي تنفي رجيتها تسد ليك لما رسبك مقدس الدريمة ترسيت وزيمة في نورة تحتيكا رشامنا تي تبرسوسا سنتنا تي غير من تقديم نيتس كبوا لازم السنتان يمي نديك نجاشت مريك تموت بحكم رمضان حجرين سيلا نياو نكالونا سيلا ستوم آياتة القرآن أورا سنغارا سليمي فين عدوا إبتي أبريمي أشتاريتيا أجرادس دوس مريس قرآنية في أجراد مقاشلس فرموين رمضان وسليمي في أريد أجراد دوس مريس أو سيمحاس الجينيا في برجسيس برسبكتب دوس مريس جلديت برافيا اسمي أدوكين بيمين بيشكول من سن إتسلي دوات نقوتيال جثيتا من كيف موي فرسيا كازبريت قرآن që është një mërkullie gjallë dhe vazhdushme, se gjitha pejgamber që Allahu Gjeleshen huë ka dërgu me mërkulli, mëgjize. Ato janë argumente, fakte, që Allahu Gjeleshen huë kur dërgohë një profet ti, që ajtë të përporcoj ato dhe mesajin e ti me fakte. E një nga këto argumente dhe fakte e profetësis dhe burimit satë dhe një hurive dhe ozimeve se i di njerëzive njerëzve nga profeta Allahot është përforcimi t'yne me mrekullim. Gjana tjerë sa përmë që këtë kushtë në punë me të nebo përveç Allahot Gjeleshanu hu, Allahot e mënë sanë që dashtit e ti, profetet e ti, që të bëjnë mrekullim, muzize, gjanët e jashtë zakonshme për me i bin njerëzit, në besim. Me i bindu që këta janë misionarë vërtet. Se qdo kush mundet me pretendu, me tha, onë janë një prej atyune. Një po, por me pretendu o shumë lehtë, po për me vërtetu o shumë shtirë. E për me vërtetu profetësinë, duhet pa tjetër edhe mrekullia. Pra mrekullit janë pas mund të asipi nga mërë të kardarë, ndjerë to edhe mrekullit të dashnit të Muhammed a.s. njën pa fënda. Me mija e mija mrekullit ka ndohë gjatë jetës për gambirët a.s. që nga shpalja e ajetit parë Kur'anit, rrën për hundimin e misionit, por karakteristik e misionit të dashnit të Muhammed a.s. është që mrekullit e atina është gjallë dhe vazhdushme. Gjithë mrekullit e profetet ma hershme kam përfundu dohet me përfundimin e misionit dhe jetës ty në kërgo. Kurse mrekullia e Muhammedit a.s. me madhe ndër qindra njëja mrekullit që ka pas është vetë Kur'ani madhërshëm. Pra edhe është mrekullit që vazhdojnë tjetë mesin e njerëzve deri në përfundimin e jetës kërgo. Kur nuk ka mrekullit me madhe kur një liber ishaj është mbrojtur, është marrë në mbrojtjen Allahu Gjeleshanu që nga momenti i zbritjes dhe është plëtë fëqishëm, në gjdo kohë dhe gjdo vefë, që në miliona, miliarda, miliarda njerëzë, me kanë edhe vetë herma shumë se që jemi në planetin, rrëzim të kësorë, nëse njerëzë kërkojnë ozim dhe kërkojnë vërtetën, mund të gjanë në këtë Kur'an të madrëshëm, këtë liber të shajë, këtë mrekulli të gjallë, që pejgamberi tonë a.s. ka zbrit dhe jetë një ndryqus i rrugës të besimit, i rrugës të vërtetës, duke i bashkanëgjin edhe praktike dhe synetin e pejgamberit a.s. pasi që nëse dikush të në tëmë që nga vetëve tiju të hapë Koranën dhe të kuptoj dhe të komentoj ashtu si aj e kuptojnë dhe si aj me ndonë, gabonë.
për shkak se qelësi i interpretimit drejt ju ka dhënë vetë pejgamberit alayhis salatu wassalam. Pra jeta dhe praktika e shembullit të tij është përkthim i gjallë i fjalës të Allahu xhaleshanuhu veprën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Zbritja e Kur'anit është një prej mrekullive të vazhdueshme që njerëzia kurdo mund të gjojnë vërtetën dhe të gjojnë udhëzimin dhe të gjojnë programin e kompletum të arritjes dhe suksesin, lumturia dhe knasia në këtë botë, po edhe për ahiret të hamë shushmërin që është mas me rëndësia. Pejgamberi alayhis salatu wassalam dhe shokët e tij na jepën shembull se ky muj nuk është muj që mund të arsitoj ose të justifikoj besimtari vetës për shkak se agjinon dohat edhe bën ibadet ma shumë jetë pak pa gjumë që mos veproj do të kaloj kohën pa veprim. Është e kundërta. Pejgamberi alayhis salatu wassalam fitoren më të madhe e ka arritur luftën e Bedrit, se lufta e Bedrit është një ballafaqim mes hakut dhe batilit, vërtetës dhe pavërtetës, që ka ndodhur në ditën 17 muaj Ramazan. Edhe pse në kohë në utim, sahabët dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam, se ka ndodhur në Bedër, e ka afër 150 km nga Medinja, se normalisht ku oltan, vetë vetiu pa shku hisë në front, balafasim edhe vështërsi më të madhe se fronti nuk ka, i lejohet besimtarit me prish Ramazan, për shkak të urtimit. Por rekomandimi në Kur'an është nëse mundi me nxhinu, dhe të është edhe ma mirë për ju. Po leja është. Po edhe pse kam pas lejën e në konë në ta, edhe e dyta e në konë kush betej me armikën. Ata e në konë agjinu shumë. Do hatë, kanë hynë front. Sakrificë me amare se fronti nuk ka, ditën e 17 Ramazanit. Por e në balafashu edhe me një ushtrije cila o konë 3 herë me amare në numër edhe në pregaditje, do hatë. Në gjitha aspekt, në anën e pregaditjes me armatim dhe me forës ushtarake. Por Allahu Gjellëshanuhu e ka bërë në dohatë që këj numër i vogër tjetë një shembur, historinë e njerëzimit tjetë shembur, se si njerëzit e bindun dhe të vendosun e mështetun të Allahu Gjellëshanuhu shkaktojnë që ndodhin mrekullit. Kalkulimet normalit dohatë nuk ka mësi një ushtri prefish me amave edhe e pregaditën me armatim shumë atë forë në deshtu disfat me pasu nga një ushtri shumë e vogër, 313 vetin kanë shok të pejgamberit alayhis salam, kurse ushtria e pabesimtarëve ka pasë minimi kushtarë, edhe armatim dohet shumë atë forë se sa që kanë pasë besimtarë. Por, këto është konfusia e besimit dhe bindjes se fitorja, si besimtarë nga jemi të bindu, se nuk është nga njeriu, nga forca jonë, nga fësia jonë, po më nësro illa min indillah. Çdo sukses, çdo fitore për besimtarin është nga Allahu Gjellëshanuhu. La ghalibe illa Allah. Nuk ka mundësi askush me mujt forcën dhe kudretin Allahu Gjellëshanuhu. Ajo është dominuesi. Këtë rast Allahu Gjellëshanuhu zbret Kur'an. Për shkak se kanë zbritur me lashe, me mija engjej kush betejen e Bedrit, kush o kanë dhe ka vizitu Medine, është rrugë me Mekes dhe Medines Bedri, kodrat në cilat e rrëthojnë kush betejen e Bedrit, normalisht do hatë ende shifën shaja e dritës dhe nurit që reflekton nga gjitha rrejt e tjera shkëtim nga kanë në gjyru. Hem, zbeh, vetëm ato ka një ngjyrë shumë barë dhe ndrisuse, reflektuse. Pra, kjo fush betej,
الله جل شأنه قد يقول مداسة إذا فت وما رميت إذا رميت ولكن الله رمى فمكجو تيكو كجو حتيزا فرقا شيكا جو بس جيتا فتبا الله جل شأنه أشتاي شيكا جو فريو لهت أي قدرتو إذا كابود لهت شيء قالت يتن سجسفاتن متماره edhe që të regoj besimtarve, që kusia e një duhet besimtarve, shumë fishohet, dhe të fishohet. Qindra fishohet, kur është bindja e parën hashme në Allahun Gjellëshan. Kurse kur mendon se është kusia jote, kjo ka ndohë, në hënejnë, do të ka numri i kushtrisë muslimane shumë herë maj marë, me mija do, se sa kushtrisë kundështare, po kur kanë mendu se kanë fusit një atushme, si kanë me kofit imtar, pa kur farë në dëshimin, dhe kanë haru se fitoria dohat nuk është nga vetë ata, atu kanë su disfatën, sa që ka arë situata që pejgamberi a.s. aj kam e ti parë në front, dhe njësë për mra patina e mbrojt për e argim. Pra këtu është edhe një mrekullit tjetër. Këtë fushbe te, Allahu Gjeleshan, husën me laset, kanë pa kokat e pabesimtarëve të të turu, pa e prej kërkusht. Po kjo është premtim, nuk është vesh për kohën e pejgamberit a.s. po në zdo kohë kur besimtarë plëtsisht, më shtetën të Allahu Gjeleshan mu si të takim mbrojtjen dhe fitore, e garantume nga Allahu Gjeleshan mu, qovë si individ, qovë si shoshri, qovë si ymet. Pra ymetit duhet në gjerë mësimet mëla nga në gjarit në në Ramazanin, edhe mësimet më dha nga mrekullit e vazhdushme që i ka Kur'ani për ne. Duke i përcjell mësimet dhe udhëzimet hyjnore, Kur'anit të madhështë dhe praktikës Muhammedit a.s. Allahu Gjeleshanuhu mund bëj mrekullit që kjo ymet kthehet pra në skenë ashtu që u kanë dhe ma kështë shumë se si ka që janë dhatë me ndikim dhe përhapje dritës, vërtetës dhe largimit, padrejsis, zulumit, ersis, mosbesimit, praselimi i Arës Muhammedit a.s. është dhatë edhe Kur'ani madhërishëm që ti uzoj njerës dhe të bjen drejtsin, drejtsin absolute, që nuk ka mundësi këtë drejtsin me arrit njerëzia përvese përmes përciljes ti amanetit në nërë, pra dhe ndërimit matë ma që Allah Gjeleshan i ka bo njerëzis pra me shpallin dhe Kur'ani dhe dërgimin dhe dashnit të Muhammedit a.s. që më shirë për vërë kërjes, Allah Gjeleshan në përfërsohtë në rrugën amanetit në hynorë që dashnë të Muhammed Ali S.S. ka përsirë përbarë njerëzinë si mshirë, ozim, në farën katër, në përfërsohtë besimin, në ndërëm ndërimet e ti, matë le atër që si ka ndërëm dashnë të ti, dhe në i pranon këtë mujë që tjetë mujë i edukimit, mujë i tërbijes, mujë i edebit, mujë i ikhlasit, sinceritetit dhe vëshmeris. Amin, amin. Wa sallilahum ala sirina Muhammed, nëbirë minu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.